Musa alayhiselam shikoje këto vështrime të panoramave të Kuranit, ti Kurani që tham i dha famë Ramazanit. E i tha Zoti në filon datë, në filan kohë, në filan vend do vish me një pjesë të popullit tonë më të zgjedhurit në takim. Të folë të Musa a.s. me të madhi Zotu e këllëm Allahu Musa të klima. Zotu i voli Musës me të folë me vetëm ati drejt për drejt. Tani ishtë duke jetës Musaj me poplin dhe ato u lodhëm. Dhe ato fillun nga që ishte udhëtimi pak i gjatë, filluan që nuk e kapnin do të ritmin e Musës, Musa nuk në gjendë të lodhje, se po shkon të në takim me Zotin e gjithësis. Dhe ato deshën të pushojnë pak, Musa a.s. i dashuruar me Zotin e gjithësis. Si i riu kur ka një takim romantik se mban vendi i Musa a.s. thoi nuk rinte ato ndalun Musa a.s. shkoj në vendi që e kështë saktu Zoti. Dhe i madhi Zoti në Kuran, në surat ta a, thot, o ma, shive, shikoj e të folmen e sun gjusit mal suprem, o ma, a gjele ka në ka umi këja Musa. Tha, qëfar bërë në zitoshë Musa, që vish para poplit tëmë. Kështë e pyt në Kuran i vamlar, Zoti gjësis Musa. Çfarë të bërit nxitosh, të vish më shpejt se populli jot. Tha, o agjel tu i lejke rabbili të rda. Tha, shpejt ka mardi madhi Zot, t'jesh i knajsh me muashëm. Nxitimi për veprat mira. Tha, o agjel tu i lejke rabbili të rda. Tha, ka marrë shpejt i madhi Zot. Të knajsh, të vish sa më shpejt në takim me ty, shumë të dua. Mallin e kam të madhë për ty, prandaj erdha shpejt, nuk ndjeva lodhje.